Dashurja ka ndërtuar shtëpinë e saj, ka gdëndur 7 shtyllat e saj, ka vrar kafshët e saj, ka përzier verën e saj dhe shtruar tryezën e saj. Ka dërguar jashtë shërtoret e saj, nga vendet më të larta të qytetit ajo thret, ai që është budalla të vi këtu, ati që i mungon gjykimi thot, e jani hani nga buka ime dhe pini verën që kam përzier. Lëreni budallal kunde do të jetoni, ecni në rrugën e arsyes, ai që korrigjon tallsin të rek mbi vete të shara, dhe ai që qorton të pabesin merë të shara. Mos kore të tallsin, sepse ai do të urreje, qorto të urtim dhe ai do të doje. Mësoje të urtim dhe ai do të bëret edhe më jurt. Mësoje të drejtin dhe ai do të rritë diturinë e tij. Frika e zotit është burimi i diturisë, dhe njoja e të shenjtit është zgjuarësia. Sepse në përmjet meje do të shumon ditët e tua, dhe do të shtoken vite jete. Në rast se je i urt, je i urt për veten tënde. Në rast se je tallës, pasojat do t'i kesh vetëm ti. Gruaja budallaqe është shurmave, as pak e zjuar dhe nuk di asgjë. Riulur te porta e shtëpisë së saj, mbi një fron në vende
të ftuar ata që kalojnë në për rrugë, që shkojnë drejt në rrugën me tyre. Kush është i paditur, le të vi këtu, dhe ati që i mungon gjykimi thot kështu: ujërat e vjedhura janë të mbla, buka që hahet fshehurazi është e shishme. Por ai nuk e di se atje janë të vdekurit, dhe se të ftuarit e saj ndodhen në thellësit e ferit.